Për shëndetje dhe për juve, për emrumi nga Slatina, fshati Slatin këtë në Fushë Kosovë. Pikërisht në këtë vend këtë në aftësirën prapa meja sot në orët e mëngjesit rrethore 7:30, policia Kosovës ka ardh pasi që ka marrë një informacion se një vetur të lojt smart me targa të Shqipëris është një person i shtrirë. Policia Kosovës ka ardh në këtë vend e ka rrethuar vendin si shbën zakonisht me shqirit, e ka lokalizuar dhe vendin dhe më vonë nga policia rajonale e Prishtinës është konfirmuar se vdekja e këtij personi, person mashkull, mosha të cilët janë në dijet është konfirmuar nga mjeku kujdestar, ndërkësa e përket arsyeve që kanë çuar në vdekjen e tyre, policia e Kosovës po jeton, ne kemi kontaktuar edhe me prokurorinë themelore në Prishtinë, por që deri më tani nuk është se kemi pranuar ndonjë raport kujdestar mbi dyshimet që ndërlidhen me vdekjen e këtij personi. Ne kemi arritë të flasim edhe me kalimtar rastit të cilët na kanë informuar paka shumë se si erdhi deri te fillimisht te persona që e pon këtë person të shtrirë në veturë, më pasaj edhe raportimi tek policia e Kosovës. Ne kemi mësuar që personat kanë ardhur sot në orët e mëngjesit, kalimtar rasti janë afruar tek makina smart me targa të Shqipërisë për shkak se njëjta i ka pasur të lëshuar ato fshesat e xhamit që pastrojnë xhamin dhe sipas tyre ka qenë pak e pazakon për shkak se në orët e mëngjesit nuk ka pasur sërish jeshiu dhe të njëjtin janë afruar tek makina lloj smart dhe kanë parë një person që ka qenë i shtrirë në veturë. Ne kemi pyet prapërsisht për moshën se cila mund të jetë, por se të njëjtit nuk është se kanë mund ta vrin moshën e këtij personi. Ne kemi pyet se nëse kanë pa ndonjë armë të fortë të ftohtë në këtë rast, ndonjë revolvë apo ndonjë pjesë të trupit të gjakosur të këtij personi, por që kalimtarët e rastit kanë treguar se nuk është se kanë mund të vrin diçka në momentin që ka pa këtë person të shtrirë në veturë, në tipra në veturën, po përsëritse në veturë smart me targë të Shqipërisë. E kanë raportuar rastin në policinë e Kosovës dhe policia e Kosovës në orën 7:30 në mëngjes ka dalë në vendin e ngjarjes dhe mjeku kujdestar ka konstatuar vdekjen e këtij personi, por tash për tash nuk dihet ndonjë informacion lidhur me dyshimet që quhen në vdekjen e këtij personi, por ndoshta edhe identitetin e këtij personi dhe arsyet pse i njëjti ka ardhur këtu dje rreth orës 20 të mbrëmjes në rrugën kryesore në Slatin, skaj rrugës kryesore. Pra, po flasim për vijimin e rrugës kryesore në Slatin që të shpihet për Prishtinë, apo jo, Lozan? Po, është një, nëse mund të them, një ofër gjysë kilometrë, ose një kilometrë para asaj nazës ati rrethe që është për të shku për tek aeroporti Adem Jashari, është një gati një kilometrë para se të arrish këtu, është një farë lëj, nëse më të asuj një farë lëj klasis ka i rrugës kresore. Ku ka qenë vendin gjarjes, aktualisht nuk është se kemi po shiritat policisë Kosovës ose ndë një shenë që ndërlidhet në toke që mund të ndërlidhet me raste, ne kemi ardhë me njerë pasi që është raportu raste dhe ka qarkullu informacione për media, po nuk është se kemi hastu policinë e Kosovës ose edhe eventualisht vetura me personin e pajet brenda saj. Qartë, liritëm, falimderit për raportimin, pun të mbarë tutje në gjithë.